Pra, mi të dashur, dua të them që asnjëherë mos e humni shpresën. Shpresa nuk vdes kur. Shpresa vdes e fundit. Njerëzit kanë qenë në prag të vdekjes, kanë shpresuar, janë lutur dhe diçka ka ndodhur. Mrekullit ndodhin. Mos hiqni dorë kur nga mrekullit. Edhe unë mi të dashur, u luta sot, u luta dhe mora një mesazh. Që nuk mora mesazh nga Zoti, po mora mesazh nga Berisha. Dhe këtë mesazh e mora kur Berisha po fliste në Elbasan. Le ta ndjekim për një moment njerëz, thash dhe një herë, Berisha sot foli atë që demokratët kanë shpresuar që pas 11 majit, që në 4 nëntor të 2024-s, atë që demokratët janë gjirur, kanë thirrur, unë që nuk jam pjesë e Partisë Demokratike, kam thirrur, dhe sot Berisha reagoi. A do të jetë e vërtet, a është vetëm thjesht një ëndër? I don't know. Por unë do them që lutja, shpresa, nuk vdes kur. Le ta dëgjojmë për një moment çfarë tha Berisha. Rolle regjia. Tani çfarë do bëjmë ne? Më thoni ju mua. Ne do ngrihemi. Ne do ngrihemi dhe nuk do rendim gjerë largimin e tyre. Jo, do ngrihemi. Mund të mendojë ndonjëri, po jo se nuk janë njerëz të ka. Ata që janë gati, me ata do ngrihemi. Po 3.000 shqiptarë janë gati që nesër të dalin të përballen me ta. Dhe do shtojmi. Po nuk rrihet ma. Nuk rrihet ma. Urdhë, e liroj. Për të zgjedh kryetari i skapit duhet të shkojë gjithë bota aty. Sepse rrëbden Edi Rama. Atëherë, a eset kështu? Jo, do të përfishme Edi Rama. Kemi punë me Edi Rama. Është në gjak për votën tonë. Le ta marrim seriozisht njerëz, le ta marrim seriozisht. Berisha ka kohë që nuk i ka qëndruar fjalës së tia. Pra, kur Berisha thot jemi një gjak, Rama nuk është vetëm një gjak me demokratët. Rama është një gjak me tërë shqiptarët. E kupton? Ndaj, do thosha që Rama ka bërë shumë poshtërsi. Rama ka mashtruar, Rama ka vjedhur, Rama ka shqitur Shqipërinë, Rama ka përzër njerëzit. Pra, inklud këtu dhe demokratët. Pra, ka ardhur koha, besoj që Berisha është serios, thash dhe njerë, unë e vetëmi problem që kam me Berishën, kam që nuk ka qëndruar fjalës së tia. Thash, unë nuk e dua Berishën 83 vjeç të dalë në rrugë, se është moshë e vjetër. Por unë dua Berishën që të flasë si një lider. Dhe një lider nuk bën politik kur vjen koha për mbrojtur atë që beson. Kur e shikon që kundërshtari i tij është një devil, kur kundërshtari i tij është njeri droguar, kur kundërshtari i tij është një skizofren, atëherë ti do të përdorësh të njëjtën metodë që ai ta kuptoj. Pra metoda është dhuna të rrëzimi i Ramës me dhunë. Dhe Berisha, Partia Demokratike, e ka të kapacitet. Partia Demokratike ka bërë mrekullira. Partia Demokratike ka qenë parti që i ka rezistuar në vitet 90 atë sistemi që ishte i armatosur deri në dhëmb. Por sot, Partia Demokratike u këtandis një parti gjunaqarësh. Demokratët u zhgënjyen, demokratët u larguan, se e panë që nuk po nxirrin gjë me liderin e tyre. Pra, thash njerëz, le të besojmë që kjo që thot Berisha do të jetë realitet. Çdo gjë ndodh, mos e humni shpresën. Edhe unë si Arian se ka humbu shpresën. Qëllimi im, gëzimi im i madh është rrëzimi i Edi Ramës në mënyrë drastike, në mënyrën më ordinere.
Edi Rama duhet i hiqet zvar, e meriton të hiqet zvar, sepse e ka hequr një popull të tërë zvar në mënyrë më makabër. Por, njerëz, le të dëgjojmë tutje. Rodher gjë. Kjo është gjithçka më thon. Dhe o do votojmë ne të lirë, ose ne do shuhemi. Nuk mund të rrim ne në funksion të një farse. Jo, edhe ne s'shuhemi kur, ne do fitojmë. Absolutisht, am thënë. Janë diktaturat ato që do përfundojnë atje ku e kanë vendin. Po jo ne që luftojmë për ideale të larta njerëzore. Çfarë do thotë kjo? Si ti tek, si doj. Ndaj dhe nesër në drek, mlidhet kryesia e Partisë Demokratike, vendos me urgjencë për fillim në revoltave të protestave, të cilat nuk ndalen më kurrë gjë largimin e Edi Ramës. Thash, le të cëmbisim veten ton, cëmbiteni nga njerë, unë e cëmbis gjithmonë se them jam në ëndër, e kuptoj duke parë këtë plogështi të kësaj organizate politike, e duke më duket e pabesueshme ç'po thot ky, ç'po thot Berisha në këto momente. Po thash edhe një herë, le të shpresojmë të gjithë demokratët besoj se do të jenë dakord me këto që po thot Berisha, edhe ata që kanë hikur dhe ata që janë në Shqipëri, pra të derdhen në rrugë deri në rrëzimin e Ramës. Shumë e thjeshtë, shumë e thjeshtë. 3.000 persona, 4.000 persona duhen. Edhe Partia Demokratike që ka marrë 700.000 vota, i ka 4.000 njerëz. Që të ketë vërtet revolt. Jo të bëjmë koncerte, jo të bëjmë dezimqirin si pëllum pilin që një ignorant. Por vërtet vëm të tregojmë dhëmbët Ramës. Rama ka treguar dhëmbët me shqiptarët dhe ne shqiptarët të tregojmë dhëmbët Ramës. Tregojmë kush është më i fortë. Janë ara sharlatanët e tija apo është vërtet populli që po keq trajtohet nga ky tiran. Pra miq, le të shpresojmë. Thash dhe njerë, unë nuk kam asgjë personale me Berishën, gjithë dufi im, gjithë inati im ka qenë tradhtia, lënia më njan e popullit të djathtë dhe popullit pa parti pas 11 majit. Por njerëz, thash dhe njerë, kur mos e humni shpresën. Kur? Dhe të shpresojmë kësë radhe që Berisha do t'jeti i sinqert. Jo. Pati që nuk e kuptuar si duhet që e keni atë protest aty para kryeministrisë, e zunë vendin aty. Atë proteste ditë sënë e filluam për zënë vendin aty, e kemi vendin ne. Aty ne ditë e natë, aty ne çdo ditë, aty ne djersa të rëzojmë Edi Ramën, nuk kemi vend tjetër. Ajo është sheshi fitores. Po. Okej, tani, unë dua t'i them diçka doktorit, nuk e di pse doktori e thot këtë, por sheshi nuk ja ka zënë njeri doktorit, sheshi aty është. Unë sot kisha Adriatik Lapajn dhe kur nuk tha që ky sheshi jon, ky sheshi të gjithë dhe kush dole dhe vi, gjithë qëllimi jon është rrëzimi i Edi Ramës. Unë nuk dua që Berisha të përdor sheshin ose mund të mbledh njerëz për të krijuar grindje me palën tjetër. Sot problemi dhe fatkeqësia është për të gjithë një lloj. Si Lapaj, që ka dalë në protest dhe ka 4 ditë që po rri atje, si këta Partisë Demokratike që mund ndalin nesër, kanë të njëjtin mision, rrëzimin e Ramës. Unë nuk besoj se Berisha do dalë atje për treguar që është më i fuqishëm se Lapaj. Ne e dim që Berisha është më i fuqishëm se Lapaj. Dhe është parti më e vjetër, është parti më me eksperiencë, është më organizuar, jam dakord. Berisha është politikan më i vjetër, por jo të vënë në shesh për të luftuar Lapaj. Ai do të vënë në shesh të bashkohet bashkë me Lapajn e bashkë me shqiptarë të tjerë sa të rrëzojmë Edi Ramën. Ai nuk do të verë aty si Parti Demokratike, duhet të verë si popull. Duhet të verë si popull që është i revoltuar nga ky regjim tiranik. Kaq, pasi të mbaroj, të rrëzohet Rama, të vëmë qeveri teknike, atëre, le të filloj luftën me Lapaj. Edhe unë do të jem me Berishën, do jem kundra Lapajt.
Pra do të jemi për fushat elektorale. Po përpara kësaj gjëje nuk duhet të vënë në shesh për të luftuar palën tjetër. Pala tjetër ka dalë në protestë kundra Edi Ramës. Duhen sa më shumë njerëz, sa më shumë parti të jenë të vogla, të mblidhen të gjithë njerëzit dhe brenda javës, brenda 2 javëve, Edi Rama shtrihet barkas. Duhet të tregojmë forcën e Edi Ramës dhe gjithë policisë së Edi Ramës, që nuk është polici reale, është polici me mercenar rilindas. Pra, duhet të tregojmë dhëmbët dhe fuqinë. Dhe atëherë kur të mbaroj gjithçka, vëm fushat elektorale, atëherë bëjmë fushat elektorale, bëjmë luftë elektorale. Po jo përpara rrëzimit të Ramës. Edhe një herë përsëris dhe ja them doktorit, detyra edhe gjithë shqiptarëve sot, qoftë blu o çdo lloj ngjyre tjetër partijake, është rrëzimi i një tirani, i një mashtruesi, i një hajduti, i një drogaxhiu. Kur rrëzohet drogaxhiu, shtrihet barkas, atëherë e festojmë fitoren dhe vëm në fushat elektorale. Unë kështu e shikoj. Nëse ju e shikoni ndryshe, më thoni. Pra, nëse Berisha dhe Partia Demokratike në këtë moment nuk duhet të krijojë armiq. Armiku i të gjithëve është Edi Rama me rilindjen. Duhet sa më shumë njerëz, sa më shumë miq, sa më shumë njerëz që urojnë Ramën. Adriatiku, Berisha, whatever partit të tjera, qorjet janë kundra Edi Ramës. Sheshi është për të gjithë, sheshi është për shqiptarët. Të gjithë shqiptarët pa ngjyra politike të mblidhemi me bishta lopatash t'i thyejmë brinjit Edi Ramës. T'i bëjmë një shërbim Shqipërisë tonë dhe të ardhmes së fëmijëve tanë. Pra besoj se ky është një mesazh shumë i vlefshëm.